në këtë qark, po Anila? Edhe në qarkun e Fierit kanë mbetur 180 kuti për të numëruar nga 580 që ka ky qark. Ka një numrin më të madh të kutive për të numëruar pas qarkut të Tiranës, pasi prej qarkut të Fier do të dalin 16 deputet për në parlamentin e ri. Megjithatë, Mirel, duhet thënë që prej mesditës së sotme ky proces ka vijuar me ritme të shpejta, nuk ka pas ndërprerje, përveç se në pjesën e parë të ditës ka qenë ndërprerje në 4 KZAZ numërimi për shkak se komisionierët janë ndjerë të lodhur. Por drejt fundit duhet të raportojmë që është Bashkia e Roskovecit, ajo e cila ka 5 kutit e fundit duke i numëruar të hapura në tavolin, dhe KZAZ-ja me numër 54 e cila numëron votat e fshatrave të Bashkisë së Lushnjës, ka 7 kuti të fundit të hapura në tavolin për të numëruar, dhe pas këtij përfundimi do të kemi projeksionin më të qartë të qarkut Fier. Megjithatë, Mirel, duhet thënë që deri tani në të gjitha kutitë e numëruara në qarkun e Fierit, dominante është Partia Socialiste. Zakonisht edhe në zgjedhjet e tjera duke ju rekruar dhe 2017-s, të cilat ishin zgjedhjet e fundit, Partia Socialiste gjithmonë ka dominuar në qarkun e Fierit në çdo kuti numërimi. Por ndryshe nga ato zgjedhje, 2021 që na jep një tjetër projekcion, është diferenca midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike është ngushtuar. Nëse i referohemi shifrave, unë kam ndjerë vetëm 2, Mirel, në Bashkinë e Roskovecit, deri tani Partia Socialiste dhe Partia Demokratike ka një diferencë prej 1436 votash. Dhe kjo është një diferencë shumë e vogël, sepse krahasuar me 2017-ën, diferenca ka qenë 2 fish. Po kështu edhe për Bashkinë e Qytetit të Lushnjës, Mirel, diferenca midis Partisë Demokratike dhe asaj Socialiste është me 4273 vota. Këto janë shifra të dala tani në këtë moment që ne po flasim, duke pasur parasysh që ka ende 180 kuti për të numëruar. Por këtë vit, ashtu si kundër në të gjithë Shqipërinë, në qarkun e Fierit, ka një numër të madh votash të pavlefshme. Qytetarët nuk kanë ditur të votojnë në vend të votonin kandidatin dhe subjektin politik në mënyrë horizontale, votimi është bërë në mënyrë vertikale duke nxjerrë të pavlefshme të gjithë fletën e votimit. Dhe komisionierët e KZAZ-ve më informojnë se pothuajse 10% e çdo vote të numëruar në çdo kuti të qendrave të votimit janë të pavlefshme, dhe në rang qarku deri tani ka shkuar në mbi 6000 numri votave të pavlefshme, dhe nëse do të vazhdojnë akoma me këtë përqindje të lartë, i bie që mandati nga Fieri humbet një mandat dhe Nëse mund të bësh me këtë projekcione që ka deri tani, Anila, sa mandate janë për secilën forcë politike, se kur flasim me mira dhe qindra diferenca votash nuk kuptohemi. Do të thotë që deri tani sa mandate prodhohen? Dhe për kë? Po, deri tani janë 9 Partia Socialiste, 6 Partia Demokratike dhe 1 LSI-a. Që do të thotë, është rritur me 1 deputet Partia Demokratike dhe ka humbur 1 deputet Lëvizja Socialiste për Integrim, ndërsa Partia Socialiste në 2017 ka marrë 10, deri tani është në projeksionin e 9 deputetëve. Qartë, mirë, faleminderit. Isha me Anila Sefën, e cila na solli projeksionin e deri tanishëm në Fier, ajo që bie